kapakun e kamionit. Saksisht afër, saks, prap afër 20 metra, dikon i kena parku automjetet, në anën e majtë rrugës për Bosë. Do në rruga se vazhdo policë, i kena parku automjetet, i kena ndonë një mas një. Automjeti jam nga që mbrapa, i pajis tani ka donë mbrapa. Edhe kena vazhdu na katër, mbrapa, se aty të, më falni, aty të kur e pyet, kur thash te golfi për kena ndalu, ka arrit edhe një njësi e një nëshë, e trafikut regional. Për në Avni Shodër, edhe Halim Behar, njësi e trafikut regional. Leli, e kam e që flas, flas për dhe. Ata kanë qenë mbrapa një. Tash, na kur kena parku automjetet, na katër kena avancu, kena nisë drejtim kolegëve tu, cilët kanë qenë mbrapa kamion, ku e monitoru duhet stop. Gjatë rrugëtimit, dhe mund gjatë 20 metra, e kom vrejt se diçka s'o në rregull. E kom vrejt se fshati shumë terë, drita shumë rrugë, drita në qita. Rruga ka e u përshkru shumë, shumë ndriçim i fortë. Shumë ndriçim i fortë. Ose rruga ka ku shkonim ne, shumë ndriçim i fortë. Ndriçimi shumë i fortë. Kur jena avyt nga kolegët tu të kufinit, në NSH-s, afër 2-3 metra, unë kum dëshu edhe kum thonë, koleg, po qke kum se mund të përkon ku. Po, Edhe më nga Po, vazhdon. Pastaj kopa me e ka orë sa dote. Kur jena shku tek, në në djatë ka qenë i parkun ta kamion i gjetë, i parkun në stom, të më në buz, ronit, ronit prekës Një kamion i gjelbër, Ka qenë buz projit, prekës boskës, reka boskës tjetër. të lumë dojnë, Unë jam shku edhe kum në mbështet prapa të montuar motorën, por me siguru vetën prit ku vëshku. Kolegu tem sa do të mu për cëllë rrugën e Izvorit. Rruga e Izvorit që shpije për Novi Pazar. Në atë moment ka ndodhur një detonim shumë i fortë. Detonimi ka qenë shumë i fortë sa që më ka humbë edhe balancën, më humbë. Një detonim shumë i fortë. Aq i fortë ka qenë sa më ka humbur edhe balancën. E po marrë vetë në moment, mirë po, detonimi ka pasu me erë me shtëna armësh. Të kalibra të ndryshëm, kur e thëmë këta, të kalibra të ndryshëm, unë i përkas gjeneratës mesme. E kam shërbimin ushtarak Jugosllavisë, kry. Nuk jam profesionist i armës, mirë po kalibrat i njoh. B762, Nuk ma merr. Por kalibrat i një. B762, e deri 12.7, e bulinu, ka pas shtëna armër në jetën tonë në formë të hanës. Formë të hanës, po.